Mbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Shohim titujt kryesor. Shqipëria nisi izolimin për 6 dhjetor, por e shtuna do të jetë dita e të moshuarve. Kryeministri Rama njoftoi se kur të gjithë do të jenë në shtëpi, të moshuarit mund të dalin për ajrosje deri në orën 11. Ndërkohë Rama njoftoi se falen të gjitha gjobat që kanë marrë këmbësorët dhe të gjitha patentat e hequra deri më sot. Shqipëria sot numëron gjithsej 539 të infektuar me 21 raste të reja që i shtohen bilancit rasteve pozitiv. Ndërkohë raste të reja me COVID-19 ka në Kruj, ku të prekur janë disa punonjëse fasonerie. Fabrika e këpucëve është mbyllur pas zbulimit të rasteve të reja e po ashtu edhe tregu i qytetit. Avokati Vladimir Meqi foli gjatë një interviste për Top Channel për problemet që do sjellë pezullimi i drejtësisë nga pandemia. Me styre avokati e konsideroi të palishme zhvillimin e seancave me videokonferencë, por edhe pezullimin e afateve të paraburgimit të arrestuarve. Me ngrohje me motit po diskutohet nëse do të shkojmë këtë verë në plazh dhe si. Shqipëria po studion modelin italian të distancimit të çadrave, ndërsa nuk do të ketë asnjë festë buzdetit. Biznesi në Velipoj, që në këto ditë duhet të bëjë gati për nisjen e sezonit, ka anulluar gjithë prenotimet, ndërsa në imar shpres janë polakët. Shqipëria nisi izolimin për 6 dhjetor, por e shtuna do të jetë dita e të moshuarve. Kryeministri Rama njoftoi se kur të gjithë do të jenë në shtëpi, të moshuarit mund të dalin për ajrosje deri në orën 11. Lidhemi tani me Andi Borën. Andi, përshëndetje. Apo respektohet izolimi që ka nisur qysh prej orës 17:30? Mirëmbrëma agenta, të përshëndes edhe unë. Policia me njëherë pas orës 17:30 ka filluar patrullimet në të gjithë kryeqytetin për të njoftuar dhe lajmëruar të gjithë ata që kanë qenë në rrugë që duhet të kthehen në shtëpi. Megjithatë, përpara kësaj lidhje, me grupin e xhirimit Top Channel ne patëm mundësi të lëviznim dhe kishte raste sporadike të lëvizjes së qytetarëve, por edhe automjeteve. Ndërkaq duhet thonë se që prej orës 17:30 deri të hënën në orën 5 të mëngjesit do të jemi në izolim prej 6 dhjetorësh, por kryeministri tha se ndërkohë që e shtuna është izolim total, të moshuarit do munden të dalin deri në orën 11 të mëngjesit, por jo për të luajtur domino, por për ecje dhe ajër të pastër. Për më tepër ndjekim deklaratën e kryeministrit Rama. Tani nesër, duhet qenë se gjithçka do të jetë mbyllur për të gjithë, siç e kemi paremëruar, pensionistët do të mund të dalin. Jo për vizita, as për domino apo ulje shumë të rrezikshme në grup, po për ajrosin dhe ecje në këmbë deri në orën 11 paradite dhe jo më shumë se me një tjetër pensionist, duke ruajtur natyrisht distancën e tyre të sigurisë. Ndërkohë, Andi, ka një njoftim nga kryeministri se falen të gjitha gjobat që kanë marrë këmbësorët dhe të gjitha patentat e hequra deri më sot. Deri tani Gentha janë dëshkuar 7.107 këmbësorë dhe 1.941 drejtues mjetësh, të cilëve ju është marrë patenta dhe u është bllokuar makina. Ndërkaq nga java e ardhshme, të gjitha këto gjoba dhe ndëshkime do të falen. Kryeministri Rama po ashtu tha se do të lehtësohen të gjitha aplikimet për lëvizjet në punë me makinë, po ashtu edhe lëvizjet me makinë për arsye shëndetësore. Të gjitha këto aplikime do të bëhen nëpërmjet portalit i Albania. Po ashtu nga java e ardhshme do të mund të hapen edhe disa biznese të tjera të cilat do të bëhen publike. Për më tepër le të ndjekim deklaratën e kryeministrit. Janë ekzekutuar deri tani 7.107 gjoba për këmbësor dhe 1.941 gjoba për drejtues automjeti, të cilat janë shoqëruar me pezullim të lejes drejtimit për 3 vjet dhe bllokim të automjetit. Ne sot kemi vendosur mos ekzekutimin e të gjitha këtyre gjobave dhe kthimin tek gjobiturit të të gjitha patentave dhe të gjithë mjeteve të bllokuar. Ndërsa javën e ardhshme në platformën i Albania do të mund merret njësoj si për këmbësorët një autorizim javor për gjithë ata që janë në punët e lejuara.
Dhe automjeti do të mund të lëviz për vajtje, ardhje në punë, me vetëm një njeri tjetër brenda në sedilen e pasme diagonal, i cili mund të jetë vetëm një koleg në të njëjtin vend të punë. Kush merr lejen, duhet ta lexojë mirë pasojën penale që vjen nga shkelja e mundshme. Dhe duke mësuar nga eksperienca më parshme, ne do të bëjmë që nesër, mbase që sot mbasdite, një test dhe do të provojmë mirë funksionimin e këtij instrumenti. Së treti, javën e ardhshme do të punojnë krejt lirisht brenda fashës përcaktuar nga ora 5 e mëngjesit deri në 5:30 mbasdite, apo me turne sipas natyrës punës, të gjitha ata që nga nesër paradite do të jenë në kategoritë e lejuara që do të publikohen në faqen e Albanias. Nga e ardhshme, në bazë të kodit ri penal, pasohet për shkelësit e rregullave pa përjashtim. Ama në radhën më të parë për lokalet e trimave të lagjeve që hapen fshehurazi do të jenë të rënda dhe të panegociueshme. Nisur nga rastet e infektimeve në fasonerinë e Kryes, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se qeveria vepron me shumë vonesë. Sipas tij nuk ka më kohë për refuzime kokforta, ndaj i kërkoi qeverisë që të urdhërojë mbylljen e fasonerive dhe t'i mbështesë ato financiarisht. Sot kemi marrë disa lajme jo të mira. Virusi ka përparuar duke krijuar vatra të reja në disa qytete të vendit. Vetëm një rritje lehtë e numrit testimeve na konfirmoi se sa më shumë testet bëhen, aq më shumë të infektuar zbulohen. Në Tiranë, në Kruj, në Laç, në Shkodër, virusi ka prekur disa qytetarë të tjerë. Shumica e tyre janë zonja dhe vajza që punojnë në fasoneri. E kam thënë dhe e kam përsëritur shumë shpesh këto 5 javë, se fasonerit janë ndër vatrat më të rrezikshme për përhapjen e shpejtë të virusit. Pak ditë më parë ngrita shqetësimin se në një fasoneri në Shkodër punonjësve nuk është bërë testi, megjithëse një nga kolegët e tyre rezultoi pozitiv. Rasti i Krujës, i publikuar sot media, është po ashtu shumë shqetësues. 3 zonja janë konstatuar të infektuara në një fasoneri në Kruj dhe njëra prej tyre ka infektuar edhe të birin. Ndërkohë, raportohet se nga Kruja infeksioni është përhapur edhe në Kurbin. Opozita e ka patur informacionin e infektimit në fasonerinë e Krujës që 2 ditë më parë dhe kemi informuar autoritetet në mënyrë institucionale në minutat e para të marrjes së këtij informacioni. Është për të ardhur keq që qeveria vepron me shumë vonesë. Ajo është e prirur të mohojë dhe pastaj të veprojë. Rastet e infeksionit në fasoneri dhe përhapja e tyre me shpejtësi të frikshme kërkon ndërhyrjen urgjente nga qeveria. Është në përgjegjësinë e qeverisë të ndalojë përhapjen e virusit tek qytetarët. Nuk ka më kohë për refuzime kokforta pa argumenta. Qeveria duhet të urdhërojë menjëherë mbylljen e fasonerive në të gjithë vendin. Bashkë me to duhet mbyllen të gjithë vendet me grumbullime të mëdha punojësish. Raste të reja me COVID-19 kemi në Kruj, ku të prekur janë disa punonjëse fasonerie. Fabrika e këpucëve është mbyllur pas zbulimit të rasteve të reja, e po ashtu edhe tregu i qytetit. Ndjekim Vali Qyrfyçin. Ka shkuar në 11 numri të infektuarve nga COVID-19 në bashkinë e Krujës. 3 punonjëse të një fasonerie, fabrike këpucësh, aty ku ndodhej më parë ish fabrika e salcës në qytetin e Krujës, dhe djali i një punonjëse të së njëjtës fasoneri, e cila u konstatua pozitiv disa ditë më parë. Të 4 personat ndodhen nën kontroll nga ana shëndetësore, por kjo situatë, këto raste të reja kanë përhapur panik në popullatën e qytetit të vogël të Krujës dhe menjëherë edhe policia ka përforcuar masat e lëvizjeve nëpër rrugë, nuk lëvizet më pa autorizim, ndërkohë që edhe bashkia ka marrë masat e saj për të mbajtur nën kontroll këtë situatë. Menjëherë është mbyllur tregu. Sigurisht detyrojnë të shtosh akoma tepër vigjilencën dhe të marrësh akoma tepër masa se që ishim marrë deri më sot. Një nga këto është mbyllja e tregut, është një nga hapësirat ku kishim pas probleme,
po dhe sot deri një afat të dytë, dhe një njoftim të dytë ai do bllokohet. Që distancimi social është pika kyçe. Është receta e vetme për ndaluar këtë lloj pandemie për momentin që flasim. Si po menaxhohet situata në të tjera fasoneri që vazhdojnë të jenë në aktivitet? Në komunikimet deri tani që kemi pasur dhe me pronarët apo administratorët e këtyre fasonerive është bërë gradualisht dhe është monitoruar disinfektimi i tyre, por vetë ata kanë kërkuar që të bëhet pezullimi i përkohshëm i aktivitetit tyre edhe për shkak të koronavirusit, pra për të mbrojtur njëri tjetrin. Pse pikërisht sot po i vendosni distancën? Por me qenë sa më të sigurt, sa më larg njëri me tjetrin që të shpëtojmë jetën tonë, si për klientët, si për ne si shica, jena para një rrezikshmërie shumë të madhe. Pas rasteve të reja në Kruj dhe Fushkruj, epidemiologët kanë zbritur në terren sërish për të marrë kontaktet, për të gjurmuar kontaktet e personave të rezultuar tashmë pozitiv. Rreth 30 tampon janë kryer, ndërkohë që priten përgjigjet e këtyre testeve. Shqipëria sot numëron gjithsej 539 të infektuar me 21 raste të reja që i shtohen bilancit të rasteve pozitive në vendin tonë. Edhe njëherë Ministria e Shëndetësisë i bën thirrje qytetarëve që të shmangin vizita tek të afërmit e tyre. Ndjekim Alma dhe Miraj. 21 raste pozitiv me COVID-19 janë regjistruar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, duke i çuar në total numrin e të infektuarve në 539. Numrin më të lartë e ka shënuar Shkodra me 11 raste. Më pas vjen Tirana me 4 raste, Kruja me 4 raste dhe për herë të parë në hartën e qyteteve të prekura nga COVID-19 është futur dhe Kurbini me 2 raste. Ndërkohë, në të 2 spitalet Covid janë duke marrë trajtim mjekësor 43 pacient, në shërbimin infektiv janë 35 dhe 7 në terapi intensive por askush me frymarrje të drejtuar, dhe në Covid-2 janë 8 pacient, 4 prej tyre janë me frymarrje të drejtuar, ndërsa 4 të tjerë janë duke u trajtuar në pavion. Vijojmë të kemi rritje të numrit të shëruarve në krahasim me numrin e të infektuarve. 26 qytetarë kanë humbur jetën me këtë sëmundje. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si vijon. Tiranë 245 raste, Durrës 42, Lushnjë 6, Elbasan 16, Fier 35, Kavaj 9, Rogozhin 4, Korçë 19 raste, Vlorë 5 raste, Shkodër 94 raste, Lezhë 14 raste, Berat 2, Has 13, Kruj 11, Tropoj 4 raste, Puk 5 raste, Mirdit 3 raste, Kukës 9 raste, Mallakastër 1 rast dhe Kurbin 2 raste. Në krah të kolegëve dhe pranë pacientëve të cilët po trajtohen me COVID-19, është kthyer gjatë ditës së sotme ish shefi i shërbimit infektiv, profesor Dimitër Kraja, apo profesor Luli, siç e njohin kolegët e tij dhe shumë pacientë të cilëve ai u ka shërbyer. Kujtoj se profesor Luli ju përgjigj i pari thirrjes së ministrisë për të ardhur për të kontribuar sërish në këtë shërbim, edhe pse kishte dalë në pension. Por fatkeqësisht, pas disa ditësh, ai u prek nga COVID-19. Pas trajtimit që mori në këtë shërbim, të cilën e ka drejtuar vetë prej vitesh, doli dhe shkoi për të rimarrë veten në shtëpi. Por gjatë ditës së sotme, ai është rikthyer për të qenë sërish pranë kolegëve dhe pranë pacientëve që po trajtohen në këtë shërbim. Në fshatin Aranitas të Mallakastrës, aty ku një infermiere u infektua me COVID-19, personelit shëndetësor që doli negativ në analizën e parë është marrë edhe tamponi i dytë. Ndërkaq banorët thonë se janë të shqetësuar pasi shtëpitë e tyre janë pranë qendrës shëndetësore. Pas rezultatit të parë pozitiv me COVID-19 të infermieres në qendrën shëndetësore në Aranitas të Mallakastrës, banorët kanë frikë nga infektimi. Më të shqetësuar janë ata që kanë shtëpitë shumë pranë qendrës shëndetësore. Pra shumë ndihmon shumë se fshati është i përhapur shumë me vel edhe ndihmon. Pak të frikshmimi ne kemi këtu në qendër. Sur kemi qenë që mëngjes në jo sot. Tani që u shfaqet rasti parë në Mallakastër. Tash jemi akoma më shumë të friksuar, tamponat që kemi bërë. Ai erdhi shumë keq që dëgjuam këtë rast, kështu që u smur kjo. Jeni të rrezikuar pasi ju banoni shumë afër qendrës shëndetësore? Po ndihemi, po tani edhe frika është.
Sado që ne kemi ndaj 7-8 metra si që kemi shtëpit kështu, 7-8 metra larg. Të gjithë stafit mjekësor të qendrës në Fjali është bërë testi i parë dhe përgjigjet kanë rezultuar negative. Ndërkohë që të njëjtën ISHP-ja ka marrë tamponat e dytë për personelin e qendrës shëndetësore, ku i gjithë stafi është futur në karantinë. E para njëherë mua më doli testi negativ dhe ne si kolektiv vendosëm gjithë që karantinoheshim që pas asaj dite, domethënë dita e djeshme, pres të bëhet analiza tjetër të henën, 3 infermierë dhe mjeku, të gjithë dolim negativ përveç se njerëz. Mendoni se mund të ketë raste të tjera domethënë të infektuara nga infermiere? Nuk besoj. Ajo ishte shumë e rregullt. Nga gjithë infermieres, bashkëshorti im, personat ku ka kaluar ajo në dyqan, në supermarket, në karburantin që ka hedhur makinës. Gjithashtu janë bërë edhe 12 teste të personave të kontaktit dhe të afërm të infermieres që doli pozitiv me COVID-19. Ajo nuk ishte asnjë shenjë të Covidit dhe u zbulua gjatë një kontrolli rutin që kryhet për stafet mjekësore. Deri mes ditën e së premtes, 10 nga 12 personave që u janë marrë tamponet kanë rezultuar negativ. Edhe në Kukës, disa persona pozitiv janë personel mjekësor dhe të afërmit e tyre. Po si është situata në këtë qytet, ndjekim Andi Bora? Spitali Pasmeje është spitali rajonali i Kukësit, i cili është kthyer në vatrën e COVID-19 në këtë qytet, pasi pikërisht nga këtu është konfirmuar dhe rasti i parë pozitiv me koronavirus i një infermieri. Ai rezulton t'i ketë shërbyer një 90 vjeçare nga Hasi, e cila tashmë është shëruar, por duket se mungesa e kujdesit nga ana e infermierit ka bërë që ai të preket me COVID-19 për të krijuar më pas një zinxhir infektimi me një pjesë të stafit mjekësor, por edhe me familjarët e tij. Pakujdesin e personelit mjekësor të spitalit të Kukësit e konfirmon edhe kryetari i bashkisë së këtij qyteti, Safet Gjici. Ne kishim menduar që deri në fund popullata mos preket nga COVID-19, sidomos popullata e Kukësit, por më që u shfaq në Has, edhe ne ishim të rrezikuar nga ky virus. U morën masat për popullatën, por doli që edhe personeli shëndetësor, siç duket, nuk i ka marrë masa si duhet. Edhe pse kanë qenë kontakt vazhdueshëm me pacientët me COVID-19 të Hasësisht. Ndërkaq, prefekti i Kukësit, Zenel Kuçana, thotë se mbas rasteve të para ka nisur hetimi epidemiologjik. Janë vërë detyra konkrete për hetimin, për izolimin, për karantinimin e personelit mjekësor që kanë dalë me COVID-19 pozitiv dhe me gjithë të afërmit dhe bashkëpunëtorët e tyre që kanë pasur aktivitet gjatë gjithë kohës. Megjithse ditë e fundit, Kukësi ka një rritje të ndërgjegjësimit të respektimit të orareve të liridaljes, duket se ka mungesë të respektimit të distancës fizike, por edhe daljeve në grup. Ashtu si edhe qytetet e tjera, edhe Kukësi ka të moshuar dhe pensionistë që refuzojnë të qëndrojnë në shtëpi. Dalim pak sa për të ecur, sa për të shtëpi, pak, a kupton, ecim pak edhe një gjysore e vim prapë shtëpi. Jo, di që s'du të me dalë, po, jo s'kemi që bëjmë, të dalim, pensionistë jemi po. Vës dole najës, nuk e sulmova të virusi. Dalë, bëjmë lëvizjet e kamëve, mëjë, dalë, e në shkëllë shtëpi. Qyteti i Kukësit rezistoi për javë me radhë duke mos pasur asnjë person të prekur me COVID-19, por duket se pas rasteve të para, tashmë është kthyer në një vatër të ndezur. Për Top Channel, Andi Bora. Ky është Top Channel. Avokati Vladimir Meqi foli gjatë një interviste për Top Channel për problemet që do sjellë pezullimi i drejtësisë nga pandemia. Mes tyre, avokati e konsideroi të paligjshëm zhvillimin e seancave me videokonferencë, por edhe pezullimin e afateve të paraburgimit të arrestuarve. Ndjekim Anila Hoxha. Zoti Meqi, cilat janë pasojat që do të sjellë pandemia COVID-19 në sistemin e drejtësisë? Po e vuajnë në mënyrë të veçantë ato procese qoftë penale, qoftë civile, ku bëhet fjalë për të drejtat e qytetarëve. Ka filluar të aplikohen këto proceset online, nuk është e këshillueshme që të nxitemi dhe të ngutemi për të implementuar praktika apo metoda të cilat nuk kanë mbështetje në ligj. Çfarë do të pasjellë aplikimi i proceseve me videokonferencë? Me kalimin e kësaj situate, palët në gjykim, sidomos ato që janë të interesuara, do të kërkojnë pavlefshmërinë
vendimeve të marra dhe të tërë procesit, duke kërkuar që procesit të ribëhet nga e para. Ruajtja e distancës, për shembull, mund të realizohet në një sallë të madhe gjykimi. Është e pafalshme që gjykatat të mos vazhdojnë shqyrtimin e proceseve, sidomos të atyre proceseve të rëndësishme të cilat kanë kohë që ende në përdyer të gjykatave. Ndërkohë, po pezullohen afatet e të paraburgosurve, sa kohë drejtësia është e pezulluar? Afatet mund të pezullohen vetëm me ligj. Ndërkohë gjykatat vazhdojnë të pezullojnë afatet e paraburgimit në mënyrë absolutisht të padrejtë dhe gjendet si shkak mos paraqitja e avokatëve të cilët janë nga ana tjetër të izoluar për shkak të aktit normativ. Ne nuk e dimë për sa kohë do të zgjas rreziku i kësaj pandemie, nëse do të kemi rikthim të saj në të ardhmen, në vjesht apo në dimër apo në pranverën e vitit që vjen. Ndaj do të ishte me shumë vlerë që, sipas kritereve natyrisht rigorozisht përcaktuara për individ, duke filluar nga moshat e vjetra, duke filluar nga ata që kanë vuajtur pjesën më të madhe, 3/4 të dënimit, apo edhe gjysmën e dënimit, nga ata që janë të sëmurë dhe nga ata që nuk paraqesin, sepse janë dënuar për vepra penale jo të rënda, që nuk paraqesin rrezikshmëri shoqërore, që këta të lirohen nga burgu. Për besimtarët ortodoks, sot është e premtja e zezë para festës së Pashkës. Ne do të lidhemi tani me Dorila Çule në Korç. Dorila, përshëndetje. Pandemia ndryshoi në fakt edhe ritualin e kësaj dite ku rrugët do të ishin plot për kalimin e epitafit atje. Përshëndetje, është ndoshta hera e parë pas shumë vitesh që ky ritual kaq i rëndësishëm i kalendarit ortodoks në javën e Pashkës nuk zhvillohet sikundër është tradit. Korça në këto momente në vitet e kaluara ka qenë një qytet i mbushur plot ku mijëra besimtarë ortodoks bashkoheshin në një marshim masiv në ndjekje të epitafit, pasi procesioni i cili simbolizon edhe varimin e Krishtit është ndoshta një prej momenteve më të rëndësishme për besimtarët ortodoks. Në Korç kjo ceremoni është zhvilluar ashtu sikundër dhe në shumë prej kishave të tjera me dyer të mbyllura. Pra brenda kishave është zhvilluar pa prezencën e besimtarëve, ndërkohë që është ndoshta një zgjidhje e vetme për të gjithë besimtarët që ata të mund ta ndjekin nga ekrani, ashtu si kundër po ndodh në këto momente që është duke u mbajtur në katedralen e Tiranës ceremonia e kësaj dite të rëndësishme për të gjithë besimtarët ortodoks. Ndërkohë që duhet të theksojmë se për shkak të pandemisë grumbullimi masiv i njerëzve sigurisht që është i ndaluar dhe kjo ka ndikuar që ata të mos dalin dhe të mos ecin bashkë në të gjitha kishat e qytetit të Korçës, por edhe në qytetet të tjera të Shqipërisë, ndërkohë që mesazhi për të gjithë besimtarët vjen pikërisht nga katedralja e Tiranës. Jemi pikërisht duke ndjekur edhe pamjet së bashku Dorila, pikërisht nga katedralja Ringjallja e Krishtit këtu në Tiranë. Unë falenderoj për informacionet që përcolle live në edicionin qendror të lajmeve, ndërsa ndjekim bashkë edhe pamjet nga katedralja. Historikisht në fakt kjo është dita e kryqëzimit të Jezu Krishtit pas tradhtisë së dishepujve të tij të darkës së fundit, ndërkohë që ditët në vijim japin mesazhin e ringjalljes së tij. Nga nesër nisë riadësimi i shqiptarëve nga jashtë, por një pjesë e tyre që duan të kthehen po hasin vështirësi pasi e kanë të pamundur të rezervojnë hotele të karantinë. Ndjekim Elda Mengan. Amon më na ktheni në shtëpi se kemi ka 2-3 muaj rrugëve. Ilir Kazazi është një ndër mijëra shqiptar i cili kërkon të rikthehet në Shqipëri bashkë me gruan e tij Nahilen, por e ka të pamundur. Ikën lekët, ikën marrun gjitha me pas në lekun pensionistë. Faza e dytë e riadesimit po shoqërohet me shumë ankesa nga ana e shqiptarëve për te kufinve, për shkak të pamundësisë për të rezervuar në hotelet karantinë të Golemit. Unë të dije kam filluar të merrem me aplikimin për riadesimin e prindërve të mi, sepse mua më kanë ngelur 2 prindrit në Gjenova. Momentalisht dije kur po provoja nuk bëhej fjalë, domethënë sepse çdo 2 minuta dhomat dilnin të zona. Ndërsa sot, unë jam zgjuar që në orën 6 të mëngjesit për të bërë aplikimin. Në orën 6 të mëngjesit aplikacioni nuk ishte akoma aktiv
prita deri në 6:30 dhe në 6:30 ndroi aplikacionin dhe tha që do të hapet në orën 7. Që këtu duket domethënë serioziteti i këtij aplikacioni. Kur u zgjova, bëra direkt aplikimin dhe më refuzua, në fund fare më thoshte që blerja e paketës tuaj nuk ka ardhur me sukses. Edhe Sajmiri, ashtu sikur se Ina, ka të njëjtin problem për dy prindërit e bashkëshortes. Duhet të hynin në orën 10 në sitin Air Albania dhe nga aty do të na thoshte hap pas hapi çfarë duhet bëje. Ku shkoje për pagesën, nuk ta merrte. Mas shumë tentativash e gjitha, në 4 masdite më merrte kartën, pagesën, kur do shkon tek e bëra se ishte hapi 4, më thotë që fatkeqësisht bileta e juaj nuk është e kompletuar. Duket i çike pa drejt sepse kur ti pse ma bën kaq të vështirë për t'u kthyer. Karantina për 2 javë në Durrës është absurde për ata persona të cilët kanë mundësi vetizolimi kur të kthehen në Shqipëri. Babai nuk është shumë dakord se ai ka 45 ditë që nuk del nga shtëpia këtu dhe thotë pse të vazhdoj të bëj edhe 2 javë të tjera mbyllur. Okej, ai do vazhdoj të rri mbyllur, por pra në Tiranë ata jetojnë vetëm. Më duket pak absurditet, por nëse këto janë kushtet në rregull i pranojmë, do paguajmë, nuk është asnjë lloj problemi, por është çdo gjë e bllokuar, nuk arrim të bëjmë rezervimin e hotelit absolutisht. Edhe këtu nuk jam dakord. Pse duhet të rrinë në një hotel në Golem kur kanë shtëpinë vetë që e kanë bosh në Golem? Edhe nuk paguajnë as parë as gjë. Mbi 3.000 janë kërkesat për riadesim, ndërkohë të shtunën nisin fluturimet e para nga Stambolli dhe Roma drejt Shqipërisë. Ndërkaq që me ngrohjen e motit, po diskutohet nëse do të shkojmë këtë verë në plazh dhe si. Shqipëria po studion modelin italian të distancimit të çadrave, ndërsa nuk do të ketë asnjë fest buzdetit. Kristi Gongo do të na tregojë më shumë. A do të ketë këtë vit sezon turistik? Nuk dihet ende. Gjithçka varet nga përgjigjja e ekspertëve se kur do të përfundojë pandemia e koronavirusit. Pra është një strategji e re. Të gjitha shtetet janë duke bërë, le të themi, skenar hipotetik nëse do të ketë shfrytëzim të sezonit dhe të stacioneve të plazhit këtë verë, dhe që sigurisht tash ajo që njohim dhe kemi të sigurt deri tani si masa efektive nga ekspertët e shëndetësisë janë 2 parimet, që është distanca fizike dhe është higjiena personale. Mund të kemi, le të themi, çadrat 10 metër distancë nga deti, do të ketë çadra nga çadra 4 metër distancë. Në një sezon normal veror para pandemisë së koronavirusit, distanca nga çadër në çadër do të ishte 2.5 metra sipas dispozitave normative për stacionet e plazhit. Por për shkak të situatës, Ministria e Turizmit ka përgatitur një draft rregullore në bashkëpunim me Organizatën Botërore të Turizmit, ku mendohet se kjo distancë të shkojë në 4 metra. Dhe numri i çadrave që ju shikoni pas meje nuk do të jetë kaq, por do të përgjysmohet. Nuk është vetëm ky ndryshim. Brezi i parë i çadrave në distancë me detin, që më parë ka qenë 7.5 metra, do të shkojë në 10 metra. Por që ajo që mbetet pikpyetje e madhe është kush do të jetë qasja jonë në det. Është një përgjigje që nuk mund ta thonë ekspertët e turizmit, por duhet të jenë ekspertët shëndetësorë ata që duhet të flasin. E sigurt është se vend grumbullimet masive do të shmangen. Për këtë, Ministria e Turizmit parashikon se nuk do të ketë hapësira rekreative për fëmijët, si këndet e lojrave në plazh, ndërsa festat e të rinjve buzdetit, evente të ndryshme, festivale, shkuma party, si këto që po shikoni, nuk do të jenë të lejuara deri në lehtësimin e situatës. South Outdoori është anulluar për këtë vit. Dhe sigurisht edhe evente të tjera, anullimi është, le të themi, në format e pezullimit. Kjo është një histori që nuk është vetëm në Shqipëri, gjithandej janë anulluar në kushtet kur komunikimet ndërshtetërore janë ndërprer, pezulluar. Shtetet anëtare të Organizatës Botërore të Turizmit shohin turizmin domestik si turizmin, le të themi, që do të mund të jetë një nga masat për rekuperimin e sektorit. Turizmi domestik është turizmi që mbështetet tek turizmi i vendasve. Ndërkohë, plazhin e Himarës, këtë të premte një adoleshente nga Tirana e kishte të gjithin për vete. Bizneset atje janë të shqetësuara për situatën nga Covid-19, ndërsa shpresat i kanë tek turistët polak, pasi vetëm ata nuk kanë anulluar prenotimet e gushtit.
Himara, një ndër destinacionet më të lakmuara turistike në jug të Shqipërisë, është pa që heshtur sot si në mesin e dimrit. E vetmja plazhiste e hershme që gjej në buzë të detit është Era, maturante nga Tirana. Kam një muaj gjysmë karantinë si gjithë tjerë, domethënë. Në Tiranë ka qenë shumë më keq. Këtu më mirë se të deli dhe bën këtë detin para, është çik më ndryshe. Tiranë çdo të shkosh pallatet, kështu gjëra, nuk se do bësh diçka interesante. Këtu del, shikon detin për not. Na ka marrë malli për shkollë. Na ka marrë malli. Jo. Po si shikon plazhi, po kështu që jam vetë izoluar në plazh, po. Çdo vit në Himar prenotimet e verës në këtë periudhë të vitit kanë përfunduar, por tani pothuaj janë anuluar të gjitha. Shpresën e kemi te polakët, thot pronari i një hoteli Arjan Stojli. Kemi pasur dhe prenotime me të huaj. Një pjesë janë mbyllur, një pjesë, sidomos polakët të ngushtë nuk i kanë anulluar. Aty kemi dhe shpresën tek ajo klientela fanatike, ti themi, sepse i kemi nga 6 vjet, nga 7 vjet. Sa për distancën që do të kërkohet nga çadra në çadër, Arjani thot se nuk përbën problem, ndërsa të tjerë thonë se do të bëjnë çdo gjë vetëm që të mos falimentojnë. Përgjithësi në Himar, të paktën flas për veten time dhe për komshinë e mi, distancë minimale nga çadra në çadër kemi pas 5 metra. Sezoni mbyllur avash dhe falimentimit. Edhe presim sa do jetë kjo. Edhe sa ta masa nuk e din, po duam që të me kushte do vendosen largësinë që thonë ku çdo që na thonë, neve do t'i përshtatemi atyre që na thotë shteti. Vjet në këtë kohë edhe telefoni i miçodhimës binte vazhdimisht nga pushuesit që prenotonin, por tashmë ka ndryshuar gjithçka. Në këtë kohë na mirën telefon. Tani e tutjes na ka marrë asnjë telefon. Kishin të premtuar deri ngushtë. Çfarë të kërkojmë asgjë? Të jemi mirë me shëndet. Ndërkohë, biznesi në Velipoj, që në këto ditë duhet bëj gati për nisjen e sezonit, ka anulluar gjithë prenotimet. Ndjekim Klodian Zhivanin. Për herë të parë, për këtë vit kam marrë për të pa hotelin. Një vit më parë kam pasur turista dhe kena shërby. Ky është Gazmir Mehmeti, një prej operatorëve turistik në Velipoj, i cili për këtë vit kishte pritshmëri të mëdha, e sidomos me turistët e huaj. Pritshmëritë për këtë vit kanë qenë shumë të favorshme, për arsye sepse kanë pas rezervime prej shumë turistëve të huaj, kryesisht çek, polak, po ashtu edhe me një agjenci ukrainase që kemi tash 2 vjet që bashkëpunojmë dhe mirë po tash jam detyruar që më njoftu sepse për këtë vit nuk e di se si mund të rrëdhojnë edhe situata dhe kështu që jam detyruar më njoftu që mos të vini herë do të anullojmë. Situata krijuar nga Covid-19 ka frenuar edhe operatorit turistik për të investuar edhe më shumë apo për të krijuar stafin e punëtorëve. Me përmirësimin e situatës së krijuar, ai ka edhe një apel drejtuar shqiptarëve. Apeli im për të gjithë shqiptarët është që pushimet t'i bëjmë në Shqipëri, ta ndihmojnë njëri tjetrin në këtë situatë dhe të shijojmë edhe me bukurinë shqiptare sepse ne kemi për të ofruar. Çdo vit në Velipoj kalojnë pushimet rreth 150.000 pushues, kryesisht nga Shqipëria dhe Kosova, ndërsa vitet e fundit ka patur një interes në rritje edhe të shtetasve nga Europa lindore. Për këtë vit ende nuk dihet se si do të funksionojë hapësira publike, por pritet që të ketë një distancim social edhe në plazhe. Ndër të tjera në vim të këtij edicioni do të ndiqni rritet bilanci në Itali, sot janë shënuar 50 viktima më shumë se një ditë më parë. Ndërkohë autoritetet thonë se numri i infektuarve nuk ka qenë asnjëherë më pak, po ashtu është raportuar edhe shifra më e lartë e të shëruarve. Ndërkohë Spanja dhe Britania kanë bilance tragjike. Në këto ditë të pandemisë ka dalë në qarkullim libri Testamenti i Sadia Agollit, bashkëshortes dhe bashkëpunëtores më të ngushtë të shkrimtarit Dhjetor Agolli. Ajo e nisi punën pas së vdekjes së tij, por nuk e pa dot dritën e botimit pasi edhe vetë u nda nga jeta. Por amanetin e "Ky është dritëroi im" e çoi deri në fund vajza e tyre Elona. Top20channel.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi.
me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. topvizchannel.tv, të parët për shqiptarët. Tenderi i parë për ndërtimin e banesave në Tiranë të prekurve nga tërmeti 26 nëntorit nuk nxorri asnjë fitues pasi ofertuesit nuk plotësonin kriteret. Ndjeki Muhamet Velion. Megjithse Covid-19 është kryefjale ditëve të sotme, nuk kanë munguar përpjekjet për të nisur procesin e rindërtimit të banesave të shëmbura gjatë tërmetit të 26 nëntorit. Ky dokument e Agjencisë së Prokurimeve Publike tregon për zhvillimin e një tenderi me kërkues Fondin Shqiptar të Zhvillimit për rindërtimin e shtëpive individuale në zonat e prekura nga tërmeti. Bëhet fjalë për nisjen e rindërtimit të banesave në Tiranë. Por, sipas këtij dokumenti të Agjencisë së Prokurimeve Publike, asnjë nga ofertat e paraqitura nuk përputhen me kriteret e përcaktuara në dokumentet e tenderit. Zoti Mazniku, në tenderin e parë për të ndërtuar banesat individuale të prekura nga tërmeti, nuk doli një fitues pasi ofertuesit nuk plotësonin kriteret. Ky tender do të shpallet përsëri, a do t'i ndryshoni termat në mënyrë që të jetë i suksesshëm? Po, është tashmë një grup ndërinstitucional duke punuar për të parë një mënyrë se si termat e procedurës prokurimit të jenë të tilla që të jenë të suksesshme dhe të kemi mundësi që të kemi një numër sa më të madh kompanish që marrin pjesë në këtë ofertim për të pasur mundësi që të fillojmë sa më shpejt ndërtimin e banesave individuale. Zoti Mazniku, cili është parashikimi juaj kur mund të fillojë rindërtimi i shtëpive në Tiranë? Ne shpresojmë që procesi i rindërtimit të fillojë brenda një periudhe prej 6 ditore, që në mënyrë që të kemi mundësi që menjëherë të rifillojmë këtë proces sa më shpejt. Sa është numri i aplikimeve në Bashkinë e Tiranës të atyre që janë dëmtuar banesat dhe si po shkon procesi i vlerësimit të dosjeve? Në të gjitha llojet e dëmtimeve, pra dëmtimet më të thjeshta që janë kualifikuar si ato që ne quajmë DS1, pra dëmtimet shumë bazike, deri në dëmtimet shumë të rënda në shëmbje apo objekte që janë të pabanueshme që ne kategorizojmë si DS5, pra nga niveli më i thjeshtë 1 deri në nivelin 5 janë rreth 16.500 njerëz që janë aplikuar dhe deri sot kemi pothuajse 7.000 dosje të shqyrtuara dhe kjo punë vazhdon në mënyrë të përditshme pavarësisht situatës krijuar për 27 grupesh dhe ne besojmë që brenda një periudhe të shkurtër do të kemi mbaruar të gjitha shqyrtimet e të gjitha dosjeve dhe më pas secili prej familjarëve dëmtuar nëse është në nivelin DS1 deri në DS3 do të marrë një dëmshpërblim në para për riparimin e shtëpisë dhe ata që janë nivelet e mëdha DS4 dhe DS5 do të kemi një proces riparimi apo rivendosje në shtëpi të reja siç dhe e përmendëm në fillim me procesin e ri që ka filluar. Në Libohov bujqit vazhdojnë punën në arë, por fermerët atje ankohen se në kohë pandemie janë rritur çmimet e inputeve bujqësore, ndjekim Kristina Fidhin. Në bashkinë e Libohovës ka filluar sezoni i mbjelljeve, pasi e gjithë pranvera është një sezon shumë i rëndësishëm për banorët e kësaj zone. Aktualisht është duke u mbjell misri, sepse banorët në këtë zonë nuk mund të qëndrojnë në izolim. Ata jetojnë prej të ardhurave që sigurohen prej bujqësisë. Asim Banushi, njëri prej fermerëve të rëndësishëm të kësaj zone, thotë se mbjellja e misrit për këtë periudhë është penguar nga rritja e çmimit të inputeve bujqësore. Kjo situatë duket se do ta ndikojë të gjithë sezonin deri tek shitja. Nitrati ka qenë 28.000 lekë për kuintal dhe sot që po flasim ka ardhur 39.000 lekë për kuintal. Urea ka qenë 37, ka vajtë 47. Ka vajtë një çmim të papranueshëm realisht për fermerët. Sanasi, një tjetër fermer i zonës, thotë se situata me shumë gjasa do të ndikojë edhe sipërfaqen e mbjellë për këtë vit. Njerëzit janë të izoluar, dikush trembet. Dikush trembet nga koronavirus, dikush trembet nga ligji, dhe kështu që ka ngelur një pjesë e madhe ka ngelur dhe pa punuar. Plerat kimike vinë nga Ukraina. Është rritur dollari, u rritë dhe plerat. Domethënë nafta bie kudo te ne vazhdon në të njëjtat nivele.
Në Bashkinë e Liboovës më shumë se 1600 fermer jetojnë vetëm me të ardhurat prej buqësisë. Sipas Bashkisë së Liboovës, zyrtarisht konfirmohet që të gjithë ata janë prekur prej situatës së koronavirusit. Megjithatë, të gjithë janë në punë. Më të vështirë kanë prodhuesit e vegjël. Pasi prodhuesit e vegjël për arsye të prodhimit të vogël kanë vështirësi dhe në shitjen e prodhimit të tyre. Çdo vit 70% e prodhimit të misrit nga kjo lugin shkon për të përmbushur nevojat e qarkut, por edhe pjesa tjetër ngelet po brenda Shqipërisë. Këtë vit nuk dihet se si kushtet e reja të imponuara nga pandemia e Covid-19 do ta ndikojnë buqësinë, sepse askush nga fermerët nuk është në gjendje të bëjë parashikime. Por ajo çka duket qartazi në këtë momente është se më pak sipërfaqe toke do të mbillet këtë pranverë, ndërsa çmimet e prodhimit të misrit do të ndikohen shumë fort nga çmimet e inputeve bujqësore që u rritën menjëherë në fillim të sezonit. Do të shohim në vijim situatën e koronavirusit në botë. Presidenti Amerikan Donald Trump vazhdon përpjekjet që vendi të rikthehet aktivitetit ekonomik normal, duke shpallur udhëzime të reja për këtë qëllim. Cila është kjo qasje e re? Detajet na e sjell kolegu i zërit të Amerikës Ilir Ekonomi. Mirëmbrëma Ilir. Përshëndetje Kenta, plani i ri është një hapje me faza, një hapje kujdesshme pra për të kthyer aktivitetet normal në ato shtete apo zonat e Amerikës të cilat kanë një sistem të fortë testimesh dhe që po njohin një ulje të rasteve me Covid-19, sepse jo kudo gjendja është një lloj. Gjendja sot në Amerikë paraqitet e tillë, në total janë rreth 34.000 të vdekur dhe gjithsej 670.000 të infektuar. Në New York numri të vdekurve ka vazhduar të rritet, por ka rënje të shtrimeve në spitale. Pra të paktën qyteti New Yorkut nuk është ndër ato qendra ku mund të pritet një rihapje shpejtë e ekonomisë. Ideja e presidentit Trump është që disa shtete të rihapen më herët se të tjerët, por edhe pse mund të rihapen, disa masa të distancimit fizik ndoshta do të mbeten në fuqi deri në fund të vitit, sepse është frika e një rikthimi, një shpërthimi të ri të virusit. Për shembull, në fazën e parë të rihapjes, kufizimet do të jenë ruajtja e një distance të rrept fizike për të gjithë njerëzit kur ndodhen jashtë shtëpive, shmangja e grumbullimeve me më shumë se 10 persona, shmangja e udhëtimeve të panevojshme. Në një fazë të re pastaj do të jetë shmangja e grumbullimeve me më shumë se 50 persona e kështu me radhë. Tani demokratët e Kongresit i kanë quajtur të paqarta udhëzimet e reja të presidentit Trump, duke thënë se duhen bërë më shumë testime dhe duhet kërkuar më shumë mendimi i shkencëtarëve sipas tyre. Por e gjithë kjo lëvizje për të rihapur ekonominë po nxitet shumë nga interesat e bizneseve të fuqishme, si dhe nga grupe konservatorësh të lirive fetare, të cilët thonë se drejta e tyre për të ushtruar fen po dhënohet, për shembull me moslejimin e besimtarëve që të grumbullohen në kisha. Janë përgjithsisht njerëz që kërkojnë më shumë liri nga qeveria dhe që nuk duan që ekonomia gjigante amerikane me një vlerë që është rreth 20 trilion dollar të rrëshqast në recesion. Pra siç shihet Genta gjithnjë më shumë, po kushtohet rëndësi pasojave ekonomike në një kohë kur papunësia po rritet dhe fitimet e korporatave po bien. Genta. Faleminderit Ilir Ekonomi për raportin direkt nga Zëri i Amerikës në Washington. Rritet bilanci në Itali sot janë shënuar 50 viktima më shumë se një ditë më parë. Edhe pse numri viktimave mbetet i lartë në Itali, duket se epidemia ka nisur rënjen. Në fakt, numri viktimave të koronavirusit është 575 për 24 orët e kaluara, dhe kjo është vetmja shifër negative e mbrojtjes civile në raportimin e saj të përditshëm. Shifrat e tjera janë pozitive. Bija numri të shtruarve në spital nuk ka patur prej kohësh një numër aq të ulët rastesh të reja në raport me tamponët, një isëmur për çdo 18 teste. Sidoqoftë me 575 viktima më shumë në 24 orët e shkuara, kur një ditë më parë viktimat e raportuara ishin 525, bilanci totali të vdekurve në Itali shkon në 22.745. Në terapi intensive ndodhen aktualisht 2.812 persona, 124 më pak se një ditë më parë, ndërsa të shëruarit kanë shkuar në 22.727, me një rritje në 24 orët e shkuara prej 2.563 të shëruarish. Nuk ishin deklaruar asnjëherë kaq shumë të shëruar në një ditë të vetme. Numri total i personave të prekur nga koronavirusi që prej fillimit të epidemisë në Itali është
434. Tani janë konfirmuar më shumë se 2.15 milionë raste të koronavirusit në të gjithë botën dhe 145.000 janë viktimat. Në Britaninë e Madhe, numri i viktimave ka shkuar në 14.576, me 847 viktima të raportuara në spitale 24 orët e shkuara. Në Spanjë, bilanci i viktimave ka shkuar në 19.500, vendi raportoi 585 viktima të reja 24 orët e kaluara, por tha se ka rishikuar mekanizmin e numërimit, duke i bërë shifrat vështirë të krahasueshme me ato të një dite më parë. Numri total i viktimave në Spanjë tani është 19.478, i treti më i lartë në botë pas SBA-s dhe Italisë. Në anën tjetër, Gjermania ka raportuar se e ka vënë tashmë pandeminë në kontroll me një bilanc total prej 3.868 viktimash. Ndërkohë që qeveria britanike ka njoftuar krijimin e një task force për prodhimin e vaksinës në Britani, ndërkohë që Britania sërish shënoi një shifër të lartë vdekshmërie me 847 viktima. Korrespondenti ynë në Londër, Arben Manaj, është live, prandaj Arben, çfarë hollësirash të reja ka për këtë task force të sapo njoftuare që duket se ngjall shpresa? Genta, qeveria britanike njoftoi sot krijimin e kësaj task force për vaksinën, ku qeveria do të shpenzojë 14 milion sterlina për 21 projekte të ndryshme që po punohen për krijimin e vaksinës, pasi po konsolidohet ideja se vetëm rrugdalje nga kjo pandemi është krijimi i vaksinës, ndërkohë që grupi i shkencëtarëve britanik të Universitetit Oxfordit thonë se ata do të fillojnë provat me qenit njerëzore javën e ardhshme dhe shkencëtarja kryesore aty, zonjusha Gilbert, thotë se ajo shpreson në 80% në suksesin e saj dhe mendojnë që brenda vjeshtës ata të prodhojnë rreth 1 milion flakone. Ndërkohë, Britania e Madhe sot pati një tjetër rritje të madhe, 847 raste të njoftuara sot, por jo domosdoshmërisht vdekjet të ndodhura në 24 orët e fundit, pasi e tillë është, siç kemi thënë, metodologjia e grumbullimit të dhënave. Besohet që Britania e Madhe ditën më të vështirë, më vrastare ka pasur në datën 10 prill me 980 raste, pra 30 më shumë se Spanja në datën 3 prill, ndërkohë që mendohet që piku mund të jetë nga data 8 deri me datën 11 prill, ku kanë vdekur rreth 3.700 persona. Është menduar sipas modelimit që kurba e vdekshmërisë në Britaninë e Madhe do kishte formën e një kapele sombrero meksikane, por praktikisht rezulton deri në këtë moment të jetë në formën e një karuzeli. Arben, mësojmë se autoritetet po u kërkojnë britanikëve të mos pronotojnë pushime këtë verë, ndërkohë që pagesën prej 80% e kanë shtuar deri në fund të qershorit. Kjo është e vërtetë, ishte ministri britanik i transportit, i cili u drejtua britanikëve duke thënë që është mirë që të mos prenotojnë pushimet e tyre gjatë kësaj vere. Ai tha vetë, unë nuk do të jem në gjendje. Problemi këtu është për ata që ndërkohë i kanë prenotuar. Për shembull, siç është rasti im që do të vinë në Shqipëri në korrik, unë nuk di se çfarë do të ndodhë me të, edhe nëse Shqipëria hapet, problemi është se sa do të mund të lehtësohen dhe do t'u jepet leja linjave britanike që udhtojnë në destinacione të ndryshme, ndërkohë që linjat ajrore kanë filluar që tani të japin disa informacione për mënyrën e distancimit pra fluturimit nëpër avion, ku disa linja britanike thonë se do të lënë karrigen e mesit, pra sediljen e mesit bosh, pikërisht për të ruajtur distancimin social. Dhe pikërisht për këtë duket se kryebashkiaku i Londrës ka kërkuar vendosjen e maskave në fytyrë si një veprim të detyruar nëse dikush do duhet të udhtojë me transport publik. Sa di kanë, kryebashkiaku i Londrës fillimisht është kritikuar ashpër për vonesën dhe ai në vendosjen e masave të ashpra në transportin publik, por ai sot deklaroi se dëshironte që çdo udhëtar që udhton në transportin publik, pra në metro ose në autobus, vendosi maskat në mënyrë të detyrueshme, ndërkohë që këshilltari kryesor për shkencën tha që ne kemi diskutuar këtë çështje, por ende nuk kemi marrë vendim, ndoshta tipike e kësaj vonesës së këtyre këshilltarëve britanik. Gjithsesi, kryebashkiaku i Londrës Sadikan tha që nga hëna të gjithë do të mund të udhtojnë falas në transportin publik dhe bëhet fjalë për autobuset. Ndërkohë që pamjet nga metroja e Londrës flasin për njerëz të cilët nuk përdorin gjërësisht maska,
Unë kam një muaj sa që nuk udhtoj me metro, por po të udhtoj me makinën time shoh në autobus, do t'jesh me fat nëse shef një pasagjer nëpër autobus të Londrës në këtë ditë. Me sa duket ndaj është bërë edhe vërejtja me zë të lartë. Arben, të falenderoj për informacionet që përcolle live nga Londra. Ndërkaq ne do të shkojmë tani live tek Aleksandër Marku, kolegu i Selanikut, i cili do të na tregojë në fakt se çfarë ka shënuar ditën e sotme lidhur me situatën e koronavirusit, por të mos harrojmë Aleksandër se këto ditë janë në fakt edhe ditë shumë të rëndësishme për popullin grek që feston Pashkët. Po Genta, jemi në javën e madhe dhe sidomos në ditën më të dhimbshme për sa i përket besimtarëve ortodoks, siç është e premtja e zezë, dita kur Jezu Krishti vdes në kryq dhe të paktën ajo që është më pak e dhimbshme është se vazhdon ai bilanci të jetë i ulët, bilanci i viktimave. Pra, sot kishim përsëri vetëm 3 humbje jete, çka ka çuar numrin e përgjithshëm të viktimave në 108 dhe vetëm 17 raste në total rastet kanë shkuar në 2224, ndërsa 71 persona vazhdojnë të trajtohen me terapi intensive. E premtja e zezë sot edhe të gjithë besimtarët nuk kanë mundur të shkojnë në kisha. Sjellja e epitafit është bërë brenda kishave me dyert të mbyllura, është bërë vetëm nga priftërinë, në tingujt e dhimbshëm të kambanave. Është hera e parë që përjetohen, ne i kishim parë këto pamje edhe tek besimtarët katolik, por është hera e parë dhe këtu në Greqi për besimtarët ortodoks të përjetojnë këtë situatë tepër të dhimbshme dhe gati surreale për qytetet greke. Unë falenderoj për informacionet që përcolle live për edicionin qendror këtu tek ne. Serbia ndihmon Kosovën dhe i dhuron 1000 teste për koronavirusin. Zëdhënësi i Ministrisë së Shëndetësisë në Kosovë, Faik Hoti, tha për Radion Evropa e Lirë se Serbia do t'i dhurojë Institutit të Shëndetit Publik në Kosovë 1000 teste për koronavirusin. Ai shtoi se Kosova do të sigurojë dhe 2000 teste të tjera nga një marrëveshje e mëparshme. Ndërkohë Hoti tha se do të mësohet po ashtu se kush e ka fituar edhe tenderin për 10 deri në 13000 teste të tjera. Nga 8 shkurte në Kosovë janë testuar 3915 persona, nga të cilët 449 kanë rezultuar pozitiv me sëmundjen COVID-19 që shkaktohet nga koronavirusi. Autoritetet kanë bërë të ditur se në territorin e Kosovës janë shënuar 12 raste vdekjeje, si dhe 79 të shëruar si pasojë e këtij virusi. Sipas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Kosovë, kjo e fundit ka patur gjithsej 600 teste të njëjtën. Gjermania thot se ka vënë në kontroll pandemin dhe se numri të shëruarve është më i madh se infektimeve të reja. Ministri Gjerman i Shëndetësisë thot se izolimi një mujor në vend ka bërë që koronavirusi të vihet nën kontroll. Jens Spahn tha se që nga 12 prilli numri i pacientëve të shëruar ka qenë ndjeshëm më i lartë se numri i infektimeve të reja. Shkalla e infektimit ka rënë në 0.7%, pra çdo person i infektuar ja ka kaluar virusin më pak se një personi tjetër. Ne mund të themi tani se kemi patur sukses, ja dolëm të lëvizim nga rritja dinamike në rritje lineare. Shifrat e infektimit kanë rënë ndjeshëm, epidemia tani është sërish nën kontroll. Në Gjermani 3868 persona kanë humbur jetën si pasojë e COVID-19-s, më pak se në Itali, Spanja apo Francë. Sidoqoftë numri i viktimave vazhdon të rritet, e po ashtu dhe numri i punonjësve të shëndetësisë të infektuar. Deri më tani 134.000 persona janë prekur nga koronavirusi në vend. Shkalla e izolimit ka qenë ndryshme në rajone të ndryshme të vendit, më e ashpra në landet e Bavarisë dhe Sarlandit. Të mërkurën kancelaria Angela Merkel kishte paralajmëruar hapa drejt zbutjes së kufizimeve. Disa dyqane të vogla mund të rihapen javën e ardhshme dhe shkolla do të rihapen në maj, me fokusin tek nxënësit që duhet të japin provime. Por Merkel paralajmëroi se ka vend për pak gabime dhe se kujdesi duhet jetë maksimal. Laboratorët gjerman të diagnostikimit u lëvduan ndërkombëtarisht, pasi reaguan shpejt ndaj pandemisë, që në fillim të prillit Gjermania bënte më shumë se 100.000 teste koronavirusi në ditë, çka edhe mundsoi që të gjurmoheshin më shumë bartës të virusit sesa në vende të tjera të BE-s. Të premten shteti Saksonis u bë i pari shtet gjerman që e bëri mbajtjen e maskave të detyrueshme në transportin publik dhe dyqane. Mbajtja e maskave është e detyrueshme dhe në vendet fqinje, Austri, Republikë Çeke dhe Slovaki.
Në këto ditë pandemis ka dalë në qarkullim libri Testamenti Sadia Agollit, bashkëshortes dhe bashkëpunëtores më të ngushtë të shkrimtarit Dritëro Agolli. Ajo e nisi punën pas vdekjes së tij, por nuk e pa dot dritën e botimit pasi edhe vetë u nda nga jeta. Por amanetin e "Ky është dritëroi im" e çoi deri në fund vajza Elona. Ndjekim Jetona Koçibellin. Dritëroi kishte gjetë tregimet e mia dhe i kishte mbledh në një dosje. Disa reportazhe që i kisha shkruar për artistit e kinemasit, teatrit, i kisha mbledh dhe thoshte se do vi koha do t'i botosh. Unë kam qenë edhe bashkëshorte edhe redaktori atij, kështu që unë i kam lexuar, i kam kaluar gjithë në përdurët e mia. Në këtë intervistë të fundit për Top Channel, Sadia Agolli ndër të tjera më tha që ishte duke punuar në lidhje me botimin e librit me kujtime nga personalitetet të ndryshme për shkrimtarin Dritëro Agolli. Ja se çfarë shkruante ajo në ditarin e saj në 3 janar të 2019-s. Edhe Lona, edhe unë nuk e kemi marrë në telefon njëra tjetrën. Ja tani, ora 9:39, fola me Lonën gjatë e gjorë për librin, që mendojmë të botojmë për dritëroin, me kujtimet të miqve, të shokëve, të kolegëve, të bashkëpunëtorëve që e kanë njohur. Do të jetë një libër i vështirë, sidomos për mua që hyra në vitin e 77. Dhe pikërisht ky ishte një libër si një ëndër e ndërprer. Ajo nuk mundi ta shifte dot ëndrrën e botimit. Megjithatë, libri u botua. Ndërsa mëngjesi vinte dhe drita binte në dritaret e sallonit të tij, ku jemi ulur ne, ai nuk haronte të thoshte: "Hapni pak perden, të hyj drita, sepse do të më mungoj shumë në jetën e pafrym." Në këto kujtime ka skica dhe dorëshkrimet të dritëroit që i kanë ruajtur ndër vite Timo Floko, Lumturi Bloshmi, Namik Dokla, Luan Rama, Moza Ahmeti, Visar Zhiti, Arta Dade e të tjerë. Pashtu edhe gjurma e fundit e bojës, kaligrafia e fundit e dritëroit. Parathënia e pasthënia janë bërë ashtu si çdo të donte ai, nga bija e tij, Elona. Frok Çupi, Alfred Peza, Besint Mustafaj, Preç Zogaj, Plum Kulla, Bardhy Londo e 10 të tjerë rrëfejnë dritëroin e tyre. Ndërto edhe Diana Çuli. Vitin e kaluar, më mori në telefon Sadia, e cila pas pak kohe na u nda dhe na la, por në atë kohë ne folëm gjëra gjatë, ajo më tregoi për librin që donin të përpilonin bashkë me fëmijët, me Elonën dhe me Artanin. Dhe ishte vërtet një biseduam, diskutuam se si do bëj libri dhe që një moment shumë i bukur që më kisha pak kohë pa folur me Sadien. Keni një moment që doni ta ndani me ne? Një gjë që ne nuk e dim për dritëroin. Po libri ka shumë, është rreth 1000 faqe, kështu që ju atje do gjeni pafund detaje, le të themi, por e keni parasysh vetë jeni gazetar, edhe ne ishim një grup gazetarë shumë të rinj në vitin 74-75, kur kemi filluar punën Gazet Drita në Nëndori. Ishim shumë të rinj sa kishim mbaruar universitetin dhe të kishe për kryetar, për shef, një shkrimtar, një poet, një personalitet të letrave si Dritëroi, ishte dhe një emocion i madh. Ky është Dritëroi im është një vepër që dëshmon më së miri atë që një ndër autorët e këtyre kujtimeve ka shkruar. Jo çdo njeri me zemër të bardhë mund të jetë poet, por që patjetër që nuk ekziston poet pa një zemër të madhe. Një libër që sigurisht na duhet këtë kohë nga një grua me një temperament të veçantë, e cila na frymëzon edhe sot që nuk është më. Ishte edicioni i mbrëmjes këtu në Top Channel. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Uroj të kaloni sa më mirë në shtëpitë tuaja bashkë. Mirupafshim.